Të nderuar shikues të ekranit Ora News, ne kemi mbërritur në momentin e intervistës edhe për edicionin e sotëm informativ. Zoti Agron Hysen Liu, drejtori i përgjithshëm i Institutit të Ndërtimit, është bashkuar sot me ne. Mirëdita dhe mirëseardhët. Mirëdita. Zoti Hysen Liu, jeni sot në studio pas një negociate, le ta themi, që keni pasur me bashkinë ose një dëgjese publike që Kryebashkiaku Velie ka pritur sot arkitektët dhe urbanistët. Ju ishit pjesë të kësaj dëgjese. Çfarë u tha dhe cilat janë risit? Në këtë dëgjesë u shprehen dhe u shpalosën të gjitha ato mendimet dhe ato opcionet që duhet për teatrin kombëtar. Në këtë dëgjesë ne referuam si një palë që ka kryer një ekspertizë mbi gjendjen e objektit në teatrin kombëtar. Dhe neve referuam ato çfarë kemi parë dhe çfarë kemi hulumtuar në atë lloj dhe kemi bërë llogaritë përkatëse për atë lloj objekti. Tu jemi në një pjesë shumë të rëndësishme dhe të ndalojmë tu për pak minuta. Keni bërë një ekspertizë, më thatë ju si drejtori, a mund ta dim në detaj çfarë thotë ekspertiza, cilat janë përfundimet e saj, cilat janë pikat kryesore? Po, ekspertiza tashmë ka kohë që ka dalë edhe në mediat e tjera dhe neve kemi pas indicie nga Teatri Popullor dhe nga Ministria e Kulturës për të kryer një akt ekspertize për objektin. Unë, si drejtori i përgjithshëm, kam ngritur një grup pune prej 12 inxhinjerash, arkitekt, inxhinjera, konstruktor dhe hidrolog, për ngrohje dhe për ventilimin, dhe kemi vajtur dhe kemi kthyer në vend objektin, njëkohësisht kemi marrë dhe kampionat përkatëse për sa i përket objektit për të kryer këtë akt ekspertize. Akti ekspertizës është ndërtuar në 4 shtylla. Shtylla kryesore ka qenë arkitektura e objektit, pjesa e konstruksionit, pjesa e hidrologjisë dhe ngrohjes, pjesa e zjarrit, pjesa elektrike dhe e ventilimit. Në këtë akt ekspertizë që ka kryer Instituti i Ndërtimit, është konstatuar se nga pjesa arkitektonike e saj është vënë re që në Teatrin Popullor mungon infrastruktura për të kryer një aktivitet të këtij rangu. Unë desha të shtoj sepse në konceptin që kemi ne si inxhinjera, pjesa e teatrit kombëtar është një nga godinat e cila klasifikohet si social-kulturore, por është e dedikuar, sepse social-kulturore mund të jenë shumë objekte, por kjo është e dedikuar për teatr, dhe kjo ka kushte teknike të saj. Në kushtet teknike të Teatrit Popullor të sotëm, nga pjesa arkitektonike mungojnë gjithë infrastruktura lëvizëse, madje pjesët lëvizëse të saj janë të rrezikshme për kryerjen e këtij aktiviteti. Neve edhe në dëgjesën e sotme u shpreh mendimet tona dhe morëm të gjitha përkrajet nga kolegët tanë, arkitekt, konstruktor. Cilat ishin reagimet pasi bët publike ekspertizën edhe ditën e sotme në këtë dëgjesë? Ne ju kemi dëgjuar pa diskutim, ju kemi ndjekur, prandaj duam ndim dhe detaje tjera. Unë desha të shtoj edhe diçka më tepër, pavarësisht atë që referova atje, që nga pjesa konstruktive, teatri është ndërtuar në vitin 38 dhe është ndërtuar në konceptin tonë si inxhinjera si një ngrihin e lehtë. Këto lloj ngrihinash ngrihen me struktura të lehta dhe me materiale që në atë kohë kanë qenë bashkohore, por që është ndërtuar për një kohë zgjatje të shkurtër, pavarësisht se jeta saj ka qenë shumë e gjatë, është 80 vjet dhe teatri është akoma në këmbë, dhe materialet që janë atje brenda kanë filluar të degradohen. Neve kemi paraqitur edhe fotografit dhe njëkohësisht në dëgjesën që u bë sot, kryetari i bashkisë pretendoi që neve duhet me sindikatën e teatrit do të bëjmë edhe një ballafaqim ku ne do të vendosim fotografit përkatëse dhe një PowerPoint që kemi ngritur neve si Institut Ndërtimi për të parë të gjithë defektet që ka ky lloj teatri. Për sa i përket konstruksionit, ajo është ndërtuar si një masiv i tërë dhe në kohë pastaj janë bërë ndërhyrje. Janë bërë ndërhyrje në vitin 76 ku është futur brenda objektit ekzistues një pjesë që nuk është më e këtij karakterit ndërtues, po ne e quajmë një objekt elastik, sepse është ndërtuar me beton dhe me tull. Dhe në vitin 82 pastaj janë shtuar dhe 2 pjesë të tjera, që janë pjesa aneks ndihmëse për teatrin, që janë në 2 krahat anësore të teatrit. Të gjitha këto në konceptin teknik përbëjnë në bashkëpunim me njëra tjetrën një rrezikshmëri, sepse gjithsekush i punon për hesap të vet dhe kanë amplitudat e veta. Kështu që vetë Pra, a mund ta themi që nuk ka më vend për ndërhyrje të tjera?
për ta rikonstruktuar, ose më saktë është më lartë kostoja e ristrukturimit saj, ose se ndërtimi nga e para, ashtu siç është pretenduar edhe nga ana e Bashkisë dhe Ministrisë? Unë pyetjes tuaj do t'i përgjigjem direkt dhe pa asnjë lloj problematike. Të ndërtohet, të rikonstruktohet teatri i ri nuk ka mundësi. Teatri i vjetër nuk ka mundësi. Aty, në qoftë se do të rikonstruktohet teatri, do të shëmet të gjithë. Dhe të rikonstruktohet mbi gjurmën e të vjetrit. Ose më saktë të ndërtohet mbi gjurmën e të vjetrit, sepse nuk quhet rekonstruksion. Aty duhet bërë ndërhyrje nga ana strukturale në 90-95% të gjithë strukturës së objektit. Aty ca kolonçina që janë vendosur për të mbajtur këto materialet që janë materialet të lehta që quhen pupulite, nuk janë brenda standardit. Madje aty janë për sa i përket pjesës që neve kemi ulumtuar, pjesës së zjarrit, pjesës elektrike, pjesës së ngrohjeve dëlimit, aty le shumë për të dëshiruar me kushtet teknike. Dhe në qoftë se neve do kërkonim që të bënim një riparim të teatrit në kushtet e sotme teknike, nuk do të arrinim dot ta sillim në performancën e kushteve teknike që janë për vitin 2018. Pra, nuk ka vend për të ndërhyrë përkohësisht dhe për t'ia zgjatur jetën, le të themi, kësaj godine aktuale. Nuk ka mundësi praktike, sepse po ta kapësh nga ana elektrike, ndërhyrja e parë që do të bërë do të hedhur e gjitha në tokë. Dhe që të bësh instalimet të tjera, duhet të ndërhyret në strukturë. Struktura është për vete në gjendje mirane. Kështu që në këtë aspekt bie poshtë, si thuash, rikonstruksioni i teatrit kombëtar. Në dëgjesën e sotme me kryebashkiakun Velia, me aq sa ndoqëm ne në ekranin tona televizive, u duk sikur arkitektët, urbanistët dhe inxhinierët ishin në sintoni me njëri tjetrin. Pra ishin pro shembjes. Po, kolegët na kanë mirë kuptuar dhe e kanë lexuar me vëmendje të gjithë raportin që neve kemi kryer si Institut Ndërtimi. Inxhinierët tanë kanë qenë të përgjegjshëm dhe kanë lënë kakofonin politike jashtë problematikës teknike dhe pra ishte një diskutim profesional. Profesional. Dhe neve të gjithë përkrahën atë që neve kemi bërë dhe e cilësuan se është një akt ekspertimi në mënyrë profesionale, e kryer në mënyrë profesionale. E gjitha kjo në fundit që të ndërtohet një objekt ose të rikonstruktohet një objekt ka prioritet të saj jetën e njerëzve, ka prioritet e saj mirëqenien e njerëzve. Vetë ata që punojnë atje brenda nuk janë të sigurt. Aty nuk ka asnjë kusht teknik për sa i përket pjesës së rrezikut nga zjarri. Pjesa e rrezikut nga zjarri që është më eminente dhe më e rëndësishme në atë lloj godine, është që nuk ka asnjë lloj kushti, janë vetëm ca fikse dore që janë me plur, ndërkohë që ai lloj objektit duhet të jetë objekti kategorisë parë, sipas cilësimit që bëjmë ne inxhinierët, dhe duhet të jetë me sprinkler për shuarin e zjarrit ose me fuzione të tjera që mund të jenë. Por vetë çatia e atij objekti nuk mban që ti vendosësh këtë lloj problematike. Është kryer një akt ekspertimi në vitin 2009, po e them, nga kolegët tanë dhe ish profesorët tanë, Fisnik Kadiu, Nikola Verdha, dhe është parë që pjesa kapriateve të tyre është në gjendje të mirë, po kjo nuk përcakton gjendjen e objektit. Aty çatia është ndëruar, sepse ka qenë me materiale që kanë qenë jo të përshtatshme, dhe është bërë me materiale të tjera që janë sot materiale të lehta që duhet të hequr. Pra, nëse kthehemi në retrospektiv, te kjo ekspertizë të cilën ju po e përmendi në 2009 të realizuar nga vetë kolegët tuaj, a ka diferenca me ekspertizën aktuale dhe kur është realizuar ekspertiza e fundit e kryer nga ju? Po, ekspertiza e kryer në vitin 2009 nuk presupozon që ka marrë në kompleks gjithë teatrin. Neve kemi marrë në kompleks gjithë teatrin. Është marrë me elemente të veçantë. Është marrë vetëm me kapriatët. Neve për efekt të vendosjes së objektit në zemër të ngrehinës së vjetër dhe e ndërtuar me një strukturë që është shumë e rëndë nga objekti i strukturës vjetër, ajo ka sjell prishje të strukturës së themeleve të objektit vjetër. Njëkohësisht edhe degradim për efekte sismike që kanë ndodhur gjatë kohës të vetë struktura, sepse kanë pas amplituda të ndryshme në llojet e lëkundive që kanë pasur, sepse kanë karaktere të ndryshme si objekte. Kështu që në këtë aspekt unë nuk dua të hyj në anë teknike, sepse edhe për dëgjuesin tuaj do të jetë e vështirë. Do të mbetemi tek pjesa praktike. Pjesa praktike është praktikisht ai objekt për sa i përket pjesës teknike është i rrëzuar, duhet të iki. Pra po thoni se është vetëm vizualisht aty, kushtet nuk plotësohen. Neve edhe sot e kemi
sqaruar, edhe e kemi ngullur këmbë, sepse neve i kemi thënë drejtorit të teatrit të ndërpresë aktivitetin, sepse aty është në rrezikshmëri dhe mund të ndodhi në një problematik tjetër që pastaj do rrim të gjejmë kush i ka pasojat. Dëgjesa të tjera ka parashikuar kryebashkiaku me ju, por edhe me një përfaqësi aktorësh. A besoni se ka vend për dialoguar? Ka shumë vend për dialoguar, sepse neve duhet të mësohemi të dëgjojmë në radhë parë profesionistët. Pastaj çështjet që i përkasin sensibiliteteve të tjera, për mua ka rrugëzgjidhje të ndryshme. Që gjithse kushi ka sensibilitetet e veta për punën ku kryen dhe vendin ku rri. Përmbetemi tek profesionistët edhe përvoja juaj në praktikë. Nga kjo referuar do të nisem dhe t'ju pyes për parametrat cilat duhet të ketë ndërtesa e re e cila parashikohet të ndërtohet si teatër i ri kombëtar i kryeqytetit. Neve në ekspertizën që kemi dhënë krahas pjesës së identifikimit të gjitha lloje problematike që ka pasur teatri kombëtar, neve në krah të këtyre kemi vënë dhe kushte teknike se si duhet jetë. Pra, keni pasur disa sugjerime konkrete, le ta themi, të cilat i paraprim planit tashmë. Po, neve i kemi dhënë sugjerimet tona, sepse kjo bëhet mbi bazën e detyre projektimi, mbi bazën e numrit banorëve të popullsisë së Tiranës dhe numrit të karrigeve që duhet në atë objekt, dhe në bazë të këtyre pastaj përcaktojnë gjithë parametrat e tjerë. Prandaj po them, nga ana teknike është e pamundur që të kthehet në kushtet teknike objekti vjetër, sepse po të rrim që shikojmë kushtet e sotme teknike, si të arkitekturës, si të konstruksionit, ato nuk i sjellim dot në parametrat e 2018, sepse ajo është bërë në vitin 1938 dhe në vitin 76. Në këto kohë nuk kanë ekzistuar kushtet teknike, aty kolonat janë pastafa, janë kolona montazhi. Cili është bazamenti i sugjerimeve të adresuara nga drejtoria juaj dhe kjo sigurisht pas ekspertizës që keni kryer e cila flet shumë? Neve kemi sugjeruar që teatri kombëtar duhet ndërpresë aktivitetin. Jo vetëm teatri kombëtar, por edhe teatri që është Karshiti, sepse është me po të njëjtat materiale dhe përveç problematikës së rrezikut nga ana konstruktive, ka rrezikun e madh të zjarrit. Jemi mund qendër Tiranës dhe shembujt botërore për këtë janë shumë që neve kemi parë dhe kemi dëgjuar. Dhe duhet patjetër të merren masat imediate për të pezulluar aktivitetin dhe për të ndërprerë pjesën për sa i përket pjesës së zjarrit. Aty ka dyert që duhet shërbejnë për evakuim të spektatorëve dhe vetë atyre që punojnë atje, janë të bllokuara. Nuk e kanë aktualisht një funksion të atje? Nuk e kanë funksion. Ato kanë tentuar të bëjnë një rekonstruksion për ngrohje dhe i kanë vendosur fankolje duke mbyllur dyert. Ata kanë tentuar që për efekt të tyre që kanë pasur problematika për sa i përket pamundësisë së ambienteve, kanë mbyllur lozhat, i kanë vendosur magazina. Aktorët zhvishen në korridor, edhe për gjitha të ambient janë vetëm 2 banjo që kryet aktivitetin. Njëra nga ato është Shalla Turka, tjetra është Shalla Franga. Në këtë aspekt, aktorët nuk kanë cilësi shërbimi për veten e tyre njërë, pastaj të japin cilësi shërbimi për spektatorët. Po më rëndësishme është kjo që them. Aty ka rrezikshmëri për sa i përket zjarrit. Ka rrezikshmëri tjetër për ventilimin, sepse nuk ka masa ventiluese. Do mbeten dhe parametrat kryesorë të një ndërtese, apo jo, aq më tepër kur bëhet fjalë për një teatr. Patjetër për një teatr. Ai teatr duhet përhapi kulturë, kjo është pjesa e parë që mund bëhet. Pastaj është pjesa më kryesore dhe nuk diskutohet është qëndrueshmëria e objektit që neve nuk e tolerojmë si inxhinierë. Besoj se ju keni informacion se kur është bërë ndërhyrja e fundit brenda sistemit të teatrit. Nuk flasim vetëm për muret dhe dritat, por ndërhyrja në sistem dhe në këto mangësitë të cilat ju i përmendët tashmë. Në vitin 2009 është bërë një akt ekspertize që thash nga këta profesorët tanë dhe problematika ka qenë vetëm në ndërhyrjen e çatisë, sepse ka pas problematikë se ka qenë e veshur me eternit. Pra, pas kësaj ekspertize është bërë dhe ndërhyrja? Dhe është bërë ndërhyrja vetëm për çatin. Dhe në pjesët e tjera, teatri nuk është bërë sepse edhe nga ana teknike nuk e lejon që të bësh riparime të sistemeve kapitale, po bën riparime të pjesshme. Ai nuk lejon që të bësh ndërhyrje dhe të vendosësh brenda këtij teatri pjesët bashkëkohore elektrike, pjesët bashkëkohore të ngrohjes ventilimit, të akustikës, nuk i lejon. Pjesa e zjarrit është problematike e cilësova më të madhe dhe po e cilësoj edhe në studion tuaj, sepse nuk ka pompa të veçanta, nuk ka rezervuar të veçantë për shuarjen e zjarrit, nuk ka rrugë evakuimi për njerëzit që mund të dalin në rast emergjence, nuk ka sistem sinjalizimi, që janë tepër të rëndësishme dhe janë kushte teknike për sa i përket një objekti të kësaj rëndësie.
thash, objekti është social-kulturor, po i dedikuar, është të rëndësishme, është i dedikuar sepse është një objekt social-kulturor, mund të jesh çdo objekt, mund të kryej çdo lloj aktiviteti, po teatri është i dedikuar se kryet vetëm teatr. Këto mungesa të një rrezikshmërie kaq të lartë, të cilat ju po i theksoni edhe sot në studion tonë, nuk janë ditur deri më sot derisa është kryer kjo ekspertizë? Apo janë parë vetëm me sy të lirë, le ta them? Këto janë ditur, edhe vetë ata që kryejnë aktivitetet e brenda janë koshient. Mirë po kanë qenë mungesa të vetë politikave që kanë kryer qeveritë më përparshme për sa i përket teatrit. Sot qeveria është bërë sensitive, kërkon që ndërtoj një teatr të ri, ta zhvillojë atë zonë, dhe është tepër e rëndësishme të që ta zhvillojë, po ka hasur në këtë pengesën tjetër që është pjesa e anës morale dhe sensitive të njerëzve që kanë banuar në të teatr dhe kërkojnë që nostalgjisë tyre të shtojnë dhe të mbajnë në atë gjendje. Për mendimin tonë, kjo nuk duhet që ndrojë. Pjesa sensitive e tyre mund të zgjidhet në mënyra të ndryshme, duke bërë muzera, duke shkruar edhe ata kujtimet e tyre, se ne nuk i dim, ne veç shikojmë teatrin në një sy tjetër, edhe ne kemi nostalgji për punët ku kemi qenë, po jeta evolon. Pra po thoni që duhet dëgjuar mendimi i specialistët në këtë moment. Patjetër, është shumë e rëndësishme. Dhe këtu nuk duhet bëhet debat politik për mua. Këtu duhet bërë vetëm debat teknik. Besoni se është i gjithë i politik, e gjithë kjo polemikë, e gjithë kjo zhurmë? Unë, si qytetare, besoj që është politike më tepër se sa teknike. Nga ana teknika ajo ka rënë si objekt. Të gjithë neve ram dakord, sot ishim atje rreth 7 veta, 8 veta, kemi rënë dakord që ajo ka rënë si godim. Edhe për fund, dua mendimin tuaj, besoj se keni pasur mundësi ta shihni edhe projektin e ri tashmë të prezantuar edhe në publik nga Bashkia e Tiranës. A besoni se i plotëson pritshmëritë, por edhe nevojat tona aktuale? Unë jam inxhinier. Në konceptet që kam unë për inxhinjerinë është kjo, në qoftë se plotëson kushtet teknike të arkitekturës, kushtet teknike të zjarrit, kushtet teknike të konstruksionit, çdo objekt për mua është i bukur. Besoj se e keni parë këto dimensione. Po. Dhe ai është një objekt që i plotëson të gjitha kushtet teknike, sepse po zhvillohet në vitin 2018 dhe nuk mund të aprovohet dhe në fundit ke ne si institucion do të vi për oponencë dhe ne do të shikojmë më me detaje kur të vi problematika që tjetë i materializuar projekti, ideja, projekti zbatimit për këtë lloj objekti. Pra, kjo do thotë që do ta riktheni në shqyrtim? Patjetër, Millaf është e detyruar çdo kush që ndërton një objekt në Shqipëri që ta bjeri ke ne për oponencë teknike dhe neve do ta shikojmë në atë sy që të plotësoj të gjitha parametrat teknik. Siç kemi parë dhe objektet e tjera që ndodhen sot në Shqipëri dhe kemi dhënë vërtet tona derisa janë korrigjuar dhe janë bërë brenda standardeve dhe kushteve teknike të sotme. Zotë Hysen Liu, faleminderit edhe një herë që ishit me ne sot. Faleminderit nga juve.